Qendra tregtare e TC-s sot ka shënuar 13 vjetorin e themelimit, e nisur para 3 dekadave si Elkos Group. Kjo kompani sot ka rjetin më të madh të shitjes në Kosovë, duke punësuar kështu edhe qindra punëtor, ku vetëm në Ferizaj janë të punësuar mbi 150 sosh. Në këtë përvjetor menaxheria e TC-s në Ferizaj Ganimete Recepi Krasniqi, tha se edhe kësaj radhe janë përkujdesur që për konsumator të ofrojnë zbritje në shumë produkte. Sot e TC ka 13 vjetorin e themelimit të saj, në kuadër të ditëlindjes kena organizu ofertat të ndryshme për konsumator, duke filluar nga ofertat me gratisa, pjesa konditorisë që është 2+1 ose 1+1, sektorit të higjena, pjesa e tekstilit konditorisë, që janë edhe oferta me gratis, po që përshinë edhe çmimet, zbritën çmime. Është pjesa e ushqimorës, do të të janë artikuj që janë me gratis, është pjesa do të të ka tekstilit që janë me oferta të ndryshme zbritën çmime, oferta të janë do të të dirin 50% zbritja. Vetëm për konsumator, gjithëherë mundohem me qenë më ofertëmve, do të qoftë me shërbim apo me oferta të ndryshme. Kurse konsumatorët u shprehen të kënaqur me shërbimet që ofrohen në këtë qendër. Jemi konsumator të rregullt e TC-s nga momenti kur është hapur në Ferizaj, prej atëherë jemi konsumator të rregullt. Dhe jemi shumë të kënaqur me pritjen, me kualitetin, cilësinë e mallit që furnizohemi këtu. Të drejtën nuk kem marrë për nder 13 vjetore për të u furnizuar me zbritje, mirë po ka rastisë kështu, shihet se ka zbritje, në disa artikuj ka zbritje. ETC në Ferizaj ka filluar të punojë që nga viti 2006.